2 prilli njëhet ndryshe si dita ndërkombëtare e letërsisë për fëmijë. Kjo ditë sjell një ndërgjegjësim edhe më të madh për leximin, për kujdesin që duhet të tregohet ndaj kësaj grup moshe, e cila është në hapat e parë drejt rrugës së dijes, por edhe për të frymëzuar dashurinë e tyre drejt librit. Shkrimtarja Rovena Rozhani thotë se në këtë udhëtim të gjatë një rol të rëndësishëm për poshtë shkollave kanë edhe prindrit, të cilët duhet t'i orientojnë fëmijët e tyre drejt leximit në mënyrë që të kultivohet kjo kulturë tek ta. Nëse një i rritur lexon libër për para fëmijëve, të jeni bindur që edhe fëmia do të lexojë libër. Sigurisht janë sfidat e shoqërisë, ndikimi tek njëri tjetri, por nëse kultivohet kultura e të lexuarit dhe që në moshë të re, qoftë në shtëpi, në kopësh, në shkollë, atëherë do të ketë mundësi që fëmia të qëndrojë pranë librit, të zbulojë. Botuesja Ani Labisha thot se sfidë mbetet përkthimi i cili veçanërisht në këtë moshë duhet të jetë sa më i përshtatshëm në mënyrë që informacioni të përthithet në mënyrën e duhur, teksa një rëndësi të veçantë i kanë kushtuar edhe ilustrimit të figurës në çdo libër në mënyrë që të tërheqë vëmendjen e fëmijës. Pak më e vështirë që të përkthesh letërsi për fëmijë, duhet të gjesh atë fjalën e duhur, ta sjellësh në shqip sa më bukur sepse fjalët nuk janë kaq të lehta për të sjellë në shqip. To kohët e fundit i është dhënë një vlerë edhe më e madhe ilustrimit, sepse e ndihmon leximin, jo vetëm për të marrë kënaqësi estetike, por edhe për të lexuar përmes ilustrimit. Që nga viti 1967, data 2 prill është përzgjedhur si dita ndërkombëtare e letërsisë për fëmijë, në nder të shkrimtarit danez Andersen,